tek skema më e vogël e korruptimit, apo mos më lënë asnjë gjë më të pazbuluar për publikun, që të mos na përsëriten përsëri këto lloj skemash korruptive, me këdo që do vinë më mbrapa këtyre në qeveri. Në fakt, në këtë votim që ndodhi pra në gjykatën kushtetuese 4-4, zoti Mirtollari, pyetja që ndau, le të themi, gjyqtarët pra në dy anë ishte imuniteti politik apo përgjegjësi penale, dhe mendoni se në këtë rast ministrat dalin mbi ligjin, apo ky rast ndoshta vendos edhe një precedent rrezikshëm për çdo antar tjetër të qeverisë? Unë siç e thash, domethënë, fakti që kjo doli 4-4 ka dy anë. E para disaj, do të themi që fitoi Spaku për faktin që e kishte pezulluar zonjën Balluku nga pozicioni i ministres infrastrukturës dhe zëvendës kryeministres, por nga ana tjetër, siç e theksova, është shumë i rrezikshëm si precedent në rast se gjykata kushtetuese, që është në nivelin më të lartë, pra është ajo që mban balancat e sistemit të drejtësisë, që mban që të funksionoj Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, nëse ajo nuk shprehet për një ngjarje kushtetuese dhe thjesht e lek të rrezohet me procedurë, ky është një precedent shumë i rrezikshëm në rastet e mëvonshme. Pra nëse do kemi një rast tjetër ku është shkelur Kushtetuta dhe po themi në këtë rast opozita apo disa qytetarë e kundërshtojnë këtë shkelje, pa presionin që i ndodhi gjykatës kushtetuese tani, mund të marrë një vendim kundra, apo mund të argëzojë me një vendim me një votim 4-4, dhe kjo do të ishte një precedent shumë i rrezikshëm. Pra, gjykata kushtetuese, nëse Spaku kishte të drejtë, që në këtë rast besojmë që kishte të drejtë, duhet të kishte marrë një vendim 5-3 dhe për mos ta lënë këtë si një precedent që do të ndodhin të tjera me një votim 4-4. Pra, po flasim për Kushtetutën që është në niveli më i lartë, edhe gjykatës kushtetuese është në niveli më i lartë që arrin dhe jep vendime që janë të kushtetutshme apo jo, këto vendime të marra nga shkallët e tjera të gjyqësorit. Prandaj precedenti realisht është shumë i rëndë, por urojmë që të mos ndodhi përsëri. Besoj që me rastin Ballukut të jetë i fundit. Ndërkaq, zoti Mirtollari, mendoni se do të guxojë tashmë mazhoranca të votojë arrestin e një ish zëvendës kryeministreje? Realisht, siç ka ndodhur edhe me të tjerët, ata nuk është se kanë diskutuar, pra, si me zotin Tahiri, si me Erion Veliajn, Erion, nuk ishte imunitet, por si me ato personazhet e tjera, pra edhe me zotin Berisha që ka qenë i hoq mandati kështu, nuk besoj që do kishte, domethënë do i binte përsëri një barë e madhe politike për ta mbajtur nëse s'do ta votojnë. Çfarë nuk presesh nga këta, unë nuk po them që nuk pret nga këta, mund presesh çfarë do lloj mund të bëhen edhe barrierë për ta mbrojtur zonjën Ballukut, pra që mbrapa mund të mbrohet edhe zoti Rama, por realisht duhet të ishte thjesht një formalitet votimi për t'i hequr imunitetin, sepse imuniteti nuk do të thotë që parlamenti po e arreston zonjën Balluku. Atë do ta vendosi gjykata GKK-ja, apo gjykata speciale, që është në kushtet për t'u arrestuar apo jo, pavarësisht kërkesës që ka bërë Spaku. Pra kjo do të jetë diçka që e një pushteti që në një demokraci do të jetë i pavarur, pra pushteti gjyqësor, me pushtetin legjislativ që është parlamenti. Në këtë rast besoj që do të ishte thjesht një formalitet. Ajo për çka zonja Balluku akuzohet nuk është për një veprimtari që ajo po e kryen në parlament, por është për një veprimtari që ajo po e ka kryer në qeveri, pra në ekzekutiv. Akuzohet për keq përdorim të fondeve, për shpërdorim të tyre, për paracaktim të tenderave. Pra këto akuza ajo duhet t'i mbrojë në gjyqësor dhe nuk mund ta përdori dot imunitetin, pra që ka si deputete, si ligjvënëse, për të mbrojtur për një shkelje që ka bërë në ekzekutiv, që e ke bërë në vendimmarrje duke qenë ministre. Dhe logjikisht duhet votohet, por këtë do t'ja lejmë mbledhjes së ardhshme të parlamentit, ku do ta vendosi. Unë besoj që tashmë me atë që ndodhi dhe në gjykatë kushtetuese do të votohet, por çfarë nuk mund presesh. Është qartë. Por ndërkaq, në këtë rast, pra, me zgjidhje këtij vendimi të gjykatës kushtetuese, mendoni se tashmë qeveria e kryeministrit Rama ndoshta po hyn në fazën e tij më të rrezikshme të përballjes me drejtësinë e re? Unë mendoj që qeveria Rama duhet kishte shumë kohë më përpara, duhet të kishte dhënë dorëheqjen në formë morale.
Pra, që do të thotë, vetëm për shkak të gjithë këtyre skandaleve që kanë ndodhur, në një qeveri, në një shtet normal perëndimor, ku ndodhin kaq shumë skandale, do të duhej që qeveria të jepte dorëheqjen dhe të përballte me drejtsinë, pa imunitetin e deputetit, duke qenë i gatshëm për të përballur me çfarë do lloj, nëse ata s'kan bërë asgjë, do të ishte as fak, asnjë problem. Por nuk mund të përdoret dot as imuniteti i deputetit, as parlamentit për të mbrojtur ato afera korruptive që janë bërë në këtë qeveri. Besoj që kjo fazë e cila ka hyrë deri më sot ishte diçka e pa imagjinueshme ndoshta edhe për vetë qeverinë që do të arrinte në këtë lloj nivelesh. Dhe të jem realist, pa ndryshimet në politikë, në gjeopolitikën, unë nuk besoj që do të kishin ndodhur këto, pavarësisht se kjo tash është thjesht një opinion im, nuk është subjektive, por besoj që po mund të kishin ndodhur ndryshimet politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në vende të tjera të botës perëndimore në aleatët tanë, nuk do të kishin ndodhur këto që ndodhen edhe në sistemin e drejtësisë, pra me këto hetime që kanë shkuar në këto nivele kaq të larta. Ndërkaq, zoti Myrtollari, si e ke parë edhe reagimin nga ana e opozitës sa i përket këtij votimi në gjykatën kushtetuese? Të jem realist, ne nuk e kishim besimin që do votonte 5-3 për të arzuar kërkesën e Ramës, edhe po prisnim që të mbronte Zonja Balluku në gjykatën kushtetuese për shumë arsye, për gjithë të presionin e madh që ishte bërë gjatë gjithë këtyre kohëve dhe për të gjithë zvarritjen e madhe që është bërë procesit, sepse realisht e gjithë hetimi është cënuar me këtë zvarritje të procesit nga ana e mazhorancës dhe Partia Demokratike, opozita në vetvete ka pasur shumë pak mekanizma për të bërë diçka. Pra për ta shpejtuar heqjen e imunitetit dhe për ta vënë përpara përgjegjësisë Zonjën Balluku përballë drejtësisë. Partia Demokratike është munduar me gjithë mekanizmat e saj që ka, por në këtë rast ka pasur një blokadë shumë të madhe nga Partia Socialiste, do të thënë do të jemi shumë të sinqertë, faktet janë aty dhe flasin vetë që duke filluar nga kryetari i Kuvendit zoti Niko Peleshi tek kryeministri Rama dhe zoti kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste zoti Balla, të gjithë kanë qenë një buroj për të mos i hequr imunitetin zonjës Balluku. Partia Demokratike përballë këtyre fakteve vetëm mundësi ka pas denoncimin publik dhe organizimin e protestave për të ushtruar një trysni ndaj qeverisë për mos e mbrojtur më zonjën Balluku. Dhe këto besoj që janë bërë me aq mundësi sa kemi pasur në mënyrë më të mirë. Mendoni tashmë se mbas këtij vendimit të gjykatës kushtetuese, zoti Myrtollari, Shqipëria do të hyjë ndoshta në një krizë të rrezikshme kompetencash mes gjyqësorit dhe ekzekutivit? Nuk besoj, domethënë në këtë demokracinë tonë të brisht apo në këtë tranzicionin tonë të zgjatur, ende nuk kemi arritur të krijojmë institucione plotësisht pavarura. Që të jetë një demokraci funksionale, duhet të kemi një pavarësi të legjislativit, pra të parlamentit, të ligjvënësve, një pavarësi të ekzekutivit, pra të qeverisë, të pavarur dhe në kontroll nga njëri tjetri, gjithashtu dhe të sistemit dhe të pushtetit gjyqësor. Kjo ka munguar në Shqipëri, të jemi realist. Këtu në Shqipëri për momentin kemi të instaluar një parti shtet, pra një kryetar partie që arrin dhe kontrollon gjithë parlamentin, kontrollon të gjithë ekzekutivin dhe duke pasur 2 pushtete në dorë, ai arrin dhe të ushtrojë trusni edhe tek pushteti tret që është pushteti gjyqësor. Unë mendoj që me këtë lëvizje që ndodhi tani, me këtë vendim të gjykatës, pra me këtë votim, pra me këtë precedent që ndodhi në gjykatën kushtetuese, thjesht u ndalua trysnia deri diku e pushtetit ekzekutiv ndaj gjyqësorit. Unë mendoj që kjo që do ndodhi tani më mbrapa do të jenë përpjekje të partisë shtet, pra të zotit Rama, për të vënë përsëri në kontroll pushtetin gjyqësor. Por a do t'ja dali kjo, pastaj do të jetë një sfidë më vete si për atë, si për publikun, apo si për votuesit edhe për Partinë Demokratike, për të mbrojtur kushtetueshmërinë dhe demokracinë në Shqipëri. Opozita ka vite që ka nisur një betejë për një demokraci funksionale këtu në Shqipëri dhe ka qenë betejë e saj, ndoshta është paragjykuar jashtëzakonisht shumë, edhe kur ka sulmuar gjyqësorin apo drejtësinë, por kjo nuk ka qenë në konceptin sepse Partia Demokratike nuk do drejtësinë apo nuk do pushtetin gjyqësor apo për X persona, për Y person. Kjo ka qenë thjesht në parim,
për të mbrojtur pavarësinë e gjyqësorit dhe për të ndarë të 3 pushtete, pas të cilit ketë kontroll mbi pushtetin ekzekutiv, pra pushteti gjyqësor të ketë kontroll mbi pushtetin ekzekutiv dhe pushtetin ligjvënës dhe anasjelltas. Këto pushtete të kenë kontrollin të ndërcjellët ndaj tyre. Kjo që ka ndodhur tashmë do na fusi në një fazë të re, që besoj do të ishte shumë më shëndetshme për demokracinë në Shqipëri, nëse do të kishte një ekonomi, pra nëse do të kishin një, si do thuash, një qeveri teknike e pa ndikuar nga Edi Rama, i cili është një personazh që ka arritur dhe ka bërë të mundur që të kontrollojë çdo gjë. Do me thënë ta kontrolloj ai personalisht, pa të krijoj një shtet që është e drejtuar nga një person i vetëm, pra për të krijuar një autokraci. Është shumë e rrezikshme që ai të vazhdojë të jetë akoma në pushtet. E qartë. Mirë, zoti Myrtullari, nga ana tjetër kemi pasur dhe një vizitë rëndësishme në vendin tonë, ku komisioneri për çështjet e brendshme dhe migracionin Magnus Berner ka dhënë një intervistë pas vizitës së tij në Shqipëri dhe synimet europiane ndaj vendit, por procesin e integrimit dhe për sfidat e Shqipërisë pra në raport me të gjithë drejtësinë dhe emigracionin. Reforma në drejtësi është përmendur sërish pra si një pikë these për Shqipërinë dhe mendoni se tashmë Bashkimi Evropian e konsideron këtë reformë të pakkthyeshme dhe vendimtare për të gjithë procesin e antarësimit në Shqipëri mbas gjithë këtyre zhvillimeve të fundit që po ndodhen? Atë partnerët tanë si Bashkimi Evropian, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë qenë gjithmonë në mbështetje të reformës në drejtësi, dhe besoj që reforma në drejtësi nuk përfundoi në 2015, ka nevojë shumë të përmirësohet, ka problematika jashtëzakonisht shumë të mëdha për sa i përket si zhvendosjes së gjykatave të apelit nga qytetet i ka sjellë të gjitha në Tiranë, nuk jepet dot shërbimi në qytetet, apo atje ku ndodhin ngjarjet, ka një numër